Mbetet sërish i lartë numri i viktimave për shkak të Covid në Shqipëri. Gjatë 24 orëve të fundit kanë humbur jetën 17 pacientë, duke quar e quar numri në viktimave në 1956 që prej fillimit të pandemis. Si pas njoftimit të Ministrisë Shëndecis, viktimat janë 7 qytetar nga Tirana, tre nga Shkodra, dy nga Elbasani e Vlora dhe nga një korqa Divjaka e Tepelena të moshave 53 dhe 85 djetë i lartë mbetet edhe numri të infektuarve gjatë 24 orëve të fundit, edhe pse ka një rënjë të numri të testimeve. Nga 2708 testime, kanë rezultuar pozitiv 683 persona. Kryqytit i vion të mbaj numrin më të lartë me 292 raste, 35 në Elbasan, 26 në Kutëshovë, 25 në Lushnja i Gjirokastër, 20 raste në Kavaj, 18 në Berat e Sarand, 16 në Shkodër Vlorë e Pogradec, edhe në spitale numri të shtruarve mbetet së rishi lartë, si pas Ministrisë të Shëndecis, aktualisht në spitalet Covid në Tiran dhe tre spitalet rajonale, po trajtojnë 626 pacientë, 20 në terapi intensive, nga të cilët 15 janë të intubuar. Në 24 orët e fundit janë shuruar 697 qytetar, duke e quar numërin e të shuruarve në 75.887 që nga filimi e epidemisë.